Situatën. Është pak zhurmë, po duhet të pozicionohem, po nuk e dua të dija çfarë informacion nga jashtë. Ta tregojmë pastaj, bëjmë shëtitje, një bisedë të këndshme. Përshëndetje të gjithë ata që na ndjekin dhe i duam. Një përshëndetje për Wake Up. E, patjetër që po. Kush do të bëjë intervistë? Ashtu, vazhdo. Okej, këtë keni dashur ju dhe keni nënvlerësu absolutisht shumë strategjinë time në kohë. E keni nënvlerësu të tre përveç Selinit. Jo, përveç Selinit. Unë kam qenë e parë që kam thënë Selinit. Selin, unë besoj te ty edhe je shumë më e fort pa mirë. Ta kam thënë? Ta kam thënë. Po, jo, këto janë mundu Selin të bëjnë grupin e tyre, duke me përdorur mu. Po ata kthen përshëndetjen Këta më bën lider pra, po ma kanë bën liderin duke pretenduar. Përshëndes Angelën, more, ke Wake Up-i. Po se dua, more. Po jo, problemi është se s'është më ke Wake Up-i. Të lutem. Nuk ka më marrëdhënie ke Wake Up-i. Kjo është e vërtetë. Po, është e vërtet. Po edhe për të të dhënë dorën ty, se mund të zgjidhim edhe dikë tjetër. Ne të bëjmë një bisedë, ty të pëlqeu shumë. Dhe në momentin e parë që ti Ma, e lezetshme ishte kjo. Në gjithë të zgjedhjen e liderit, gjithë kjo ideja që Selin duhet bënte fushat kundër vetes ishte e bukur. Pa bravo, pa Se edhe unë e respektoj, me të drejtën. Selinën se do doja që ta shihje si më të vetëm. Version llafesh në 5 Thjesht mendum këtë pjesën që Ishte shumë ishte mirë të lutem vetëm sepse qefi, sa ka qenë e hirë, ka qenë e hirë. Kam folur super sinqerisht. Po, është ide, do të mendoj si kundërshtar. Po, kemi dalë në një mendje pavarësisht rezultatit. Do më dona interesante. Atëherë Roxhini thash, kam që të japim një femër, si të dim një femër, të mos bëhet shtëpi çunash, vetëm ditë fitojnë çunat, e kupton? Thjesht Dhe thash të japim Selinën. Për shumë arsye. Një që Dhe unë nuk kam bërë strategjinë tuaj. Nuk e kam Shumë bërë. mirë ka bërë, Nuk e bravo kam të bërë. qoftë. Okej? Kështu ta kuptosh dhe ta vësh vat në Po vesh. bravo, bravo, luam vetëm. Bravo, Jo, bravo. jo, kjo tregon për ju. Kjo tregon për ju. Ju keni pretenduar që unë të shkëmbej me ju nderën që ju të shkoni në akuarium. Po, po nuk e shkëmbeve në këtë rast, do Dhe ta kjo nuk shkëmbesh është në një fair. mënyrë tjetër. Kjo nuk është absolutisht Diku do të fair. të kthehet, Kjo diku nuk do e është fair. kthesh. Diku sepse ka qenë Shumë llafi i mirë, parë që të le kam thënë. kthehet, Në qoftë se le të unë më kthehet. bëj këtë Jam gjë e për ty, gatshme do t'i bësh ti marr të diçka për gjitha. mua dhe the po. Jam e gatshme t'i Unë marr jam i të hapur, gjitha, unë po ju e pranoj, gjithë. po, e bëra për Okej? këtë arsye. Ti, E bëra ti, për këtë arsye. Ti, Angelo E bëra dhe për këtë Lore, arsye, a? dhe Lore keni dashur të përdorni mua për grupin Gabim tuaj bëra, dhe zama. nuk ja keni dalur. Të betohem. Shumë e thjeshtë. Gabim bëra. Okej? Kaq. Këta e pranoj. Jam shumë krenare për veten time, Angelo. Mund ta them që jam shumë krenare, Patjetër. edhe unë e du Patjetër, të jesh publikun krenare edhe dhe bravo të jam qoftë. shumë mirënjohëse për çdo gjë Bravo që më më kam për dhënë Zotin, këtu. s'po të thot njeri mos Okej? jesh krenare. Të jesh Dhe ju, krenare dhe s'ka bravo të problem, qoftë. ironin mund ta mbash për veten tënde. Grupin Kjo tonë, tregon pastaj për dihet ju që është shtëpia e dhe dy sa grupeve. ju në momentin që ju do bëni grup, ju do t'i bini njëri tjetrit në një mënyrë absolute, absolute që s'ja keni idenë. Okej? S'ka problem. Unë kam shumë vetbesim. Unë kam shumë vetbesim. Mund ta garantoj që kam shumë vetbesim. Po, dhe jam një person, ju po, a, se cili luan për vete. Jo, se më akuzoj se jam egoiste. Më ka Po pra, akuzuar se jam sepse luan për vete egoiste. egoiste është. Gjithë ne jemi egoistë këtu për lojën tonë. Absolutisht, unë nuk Po, kam bërë strategjinë tuaj. Patjetër. Nuk kam bërë strategjinë tuaj. Dhe ju keni mendu që gjithë ju e kemi Ela është egoizmin, figura o, më zemër. komode Të për gjithë të egoistë jemi. përdorur ju, Të për të gjithë. përdorur ju për grupin tuaj, sepse keni mendu që unë mund të jem një person i dobët ose lojtar e dobët. Jo, s'kemi menduar që mund të jesh lojtar i dobët, po kemi menduar që mund të Okej? kemi një bashkëpunim. Është shumë e thjeshtë. Kaq. Po, unë nuk Gabimi kam ton. dhënë, unë nuk kam S'kemë dhënë kujt besim. vota. Kush, më fal, ju jepni votat për të shkëmby ndera. I jepni votat për të Normal, shkëmby ndera. normal, pse çfarë? Absolutisht jo. Patjetër. Jo. Patjetër, ne të bëjmë një nder, Jo, ti na bën një unë nder. nuk bes- Ti bëre çfarë bëri Seno. Pastër. Edhe Seno atyre që i mori vota i ka trajtu pak më mirë tek shpërndarja e punëve në shtëpi. Kështu që edhe ti bëre njëjtën gjë, shkove dhe kërkove votat një më një, e Nuk kuptove e kam që kërkuar votat. I ke kërkuar. Jo, E ke e bëm shumë ne gabim. atë. E ke shumë gabim. Ja kërkuam Unë nuk ne kam votat. kërkuar asnjë lloj vote. I kërkuam ne votat për ju. Këto më kanë thënë Juela, mendon ti të jesh lider? Kam thënë Me po, dëshirën tonë të absolutisht. plotë. E kam shumë. Absolutisht kanë ardhur vetë. Kanë ardhur vetë dhe unë s'kam kërku O, absolutisht o, Lali, tyre vota. Atë gjë që të Okej? kërkuam ty neve Dhe mund t'ja këto- kërkonim këto fare kanë mirë dikujt dashur tjetër. Të përdorin Ne donim Selin, të t'jepnim ty figurën një time mundësi për të të shfaqje kriju. veten. Po Me këtë lere rast mor ti, përfitonim një gjë. ua, sa i mirë je. Po, Juela, nuk Po e sa mendon- mirë je, o, Juela, Eugene. Sa ti ishe kaq i mirë, ti nuk do më kundërvija në këtë. Votohet.